Përshëndetje shikues dhe lexues të gazetës InfoKos. Këtu afër meje kam zonjën Sabiha Shala, kandidate për deputetin e Kuvendit të Republikës së Kosovës nga Partia Demokratike e Kosovës. Zonja Shala, faleminderit për kohën. Faleminderit gjithashtu për ftesën dhe vizitën këtu në qytetin tonë të bukur të PES. Së pari, zonja Shala, mund na tregoni pak për veten e juaj? Kush jeni ju? Kush është zonja Sabiha Shala? Faleminderit shumë. Atëherë, unë jam Sabiha Shala, që kam lindur në vitin 1989 në Lojë të PES. Atje jam rrit, kam përfunduar shkollën e fillore, ndërsa shkollën e mesme në qytetin e PES, pastaj studimet që do të flasim pak më vonë, një pjesë në Prishtinë dhe pjesën tjetër në Francë dhe Letoni dhe në Austri kohët fundit. Po, zonja Shala, a më në tregoni pak edhe për familjen e juaj, kush është bashkëshorti juaj dhe fëmijët? Po, atëherë unë jam martuar me zotin Agron Hoti, i cili është do të thotë magjister i studimeve evropiane. Ka punu si monitorus i projekte të BE-s, ka qenë kryetar kohët fundit në Ministrinë e Drejtësisë dhe në Ministrinë e Integrimit Evropiane. Kam dy fëmijë, kam vajzën që quhet Gerta, është 9 vjeçare dhe shkon në shkollë në klasën e 4, ndërsa kam edhe një djalë i cili është tash 5 vite, kam mbush 5 vite dhe ka fillu që të shkojnë në parashkollor, quhet Fatën. Po. Zonja Shala, ju e përmendët edhe më herët studimet jashtë vendit. A më na tregoni pak më gjithësisht për këto studime? Ku i keni përfunduar dhe çka keni studiuar në fakt? Po, atëherë siç e përmend edhe në fillim, do të thotë studimet edukimin bazë kanë filluar nga fshati i Lindes, pastaj në Prishtinë, studimet bachelori kanë përfunduar në Fakultetin e Drejtësisë. Gjatë luftës, para se të filloj studimet në bachelor në Prishtinë, unë kam qenë do të të si refugjatë të Belgjikë, ku atje kam ndjek kurse intenzive për të mësu gjuhën frangë. Pastaj jam këtu në Kosovë, kam vazhdu me studimet bachelor, me të përfundua studimet bachelor, kam vazhdu studimet master, falë dhe mbështetjes që në është dhënë atë ko, qeverisë Kosovës, një projekt në kuadrit bashkimit evropian, jam në këselskim, gjenerata e parë, dhe atje kom përfundu në Letoni, studimet master e drejta evropiane dhe ndërkombëtare, program ky cili ka qenë i financum nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian. Dhe pastaj, me të përfunduar studimet master, kam pas mundësin po ashtu që të ndjek në praktik në Bruxelles, në Komisionin Evropian, si praktikante, për një po mjaftë mirë dhe të gjatë, kështë më tonë 6 mujë. Dhe jam këthy, kam vazhdu me punë në zyrën e kryeministrit në Agencionin për Integrim Evropiane, dhe pas një kohë ku ne përfundova dhe obligimin dhe i qeverisë që të punoj 2 vite, si përfituese asaj bursë, po ta fatin aplikova për një bursë prapë për studime doktoratës, prapë financuar nga Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian, dhe u regjistrova në Universitetin e Nicës në Francë, dhe atje përfundova me sukses studimit e doktoratës. Pastaj me përfundua studimet, jam këthy dhe në Kosovë, kam vazhdu përvojën e arsim në Universitetin Haxhizej Kanepej, edhe pse në mesimdani jam kyqë si ligjëruse nga viti 2007 në Kolegjin e Biznesit, pastaj nga 2015 kam vazhdu që të si profesoresh në Fakultetin Juridik pra në Universitetit Haxhizej Kanepej. A kohëve të fundit këtë vit, prapë kam fitu një bursë nga qeveria austriake për studimet e post doktoraturës, ku atje kam të qëndru 3 mujë dhe pastaj po vazhdoj jam në përfundim e sipër të hyrëmtimit. Po, zonja Shala, përveç që kjo është një përvojë kogja e mirë studimet jashtë vendit, me siguri që ka qenë edhe sakrificë për juve. Çfarë do të bëni ju si politikane, si nëse zgjedheni si deputetin Kuvendit të Kosovës, që studentët këtu në Kosovë të mos kenë nevojë të bëjnë sakrifica si ju dhe dalin të studionin jashtë, mirë po studimet të ikujnë në Kosovë? Gjithsesi, do të thotë gjitha këto përvoja përveç se kanë qenë do të thotë një përvojë mirë dhe ke pas do të thotë momente të rëndësishme kur ti ke përfituar shumë, kanë qenë të përcjellur me disa sfida. Nëse shkojmë në nivelin master, ku kam qëndru mjaft larg Kosovës në Letoni, ka qenë ajo do të thotë vështësia e shkëputjes me shoqërinë, me rrethin familjar, pastaj edhe me realitetin Kosovë nganjëherë. Sidoqoftë, pastaj në doktorat, unë kam fillu me kriju edhe familje, në momentin kur kam fillu studimet, kam lindë vajzën, pastaj edhe në fund të dhe djallin, dhe sigurisht që nuk është e lehtë, ka pas sfida udhëtimit, kontaktet me shoqërinë që është dashkë në Shkputë dhe nga rrjedhat e Kosovës nga njëherë, dhe të studimit doktoratës 5 vite, por e mira është që unë kam pas dhe të mbështetjen financiare. Tani, për studentët tanë, të cilët po nisëm nga përvoja që kam në universitet, studentët tanë hezitojnë, sepse kanë atë vështirësinë se si më adaptu, më qasë, do të të më integru në shoqëri jashtë Kosovës, në Universitetet Evropiane, pas taj e kanë, nuk është që edhe me shumë gjithësi gjenë financa,
Unë isha ndarë po ashtu të një kategori tjetër që ne i kemi asistentet në universitet, sidomos ato femra, të cilat po regjistrojnë studimet e tyre jashtë vendit, por që po kanë vështirësi të ndryshme duke filluar dhe nga procedurat të cilat i kemi fatkeqësisht ende që ne duhet të ndryshojmë edhe në nivel të parlamentit, ku nuk i mundësohet atyre që të shkojnë dhe të studiojnë pa shkëputi me kontratë, janë disa probleme teknike ligjore, që unë mendoj që me zërin tim parlament dhe me punën time dhe të mundohem që këto vështirësi të eliminohen, derisa ne krijojmë programe të cilësisë së lartë nivelit evropian që t'i hapim në universitetet tona. Unë kisha dashur vetëm të përmend aktualisht se çfarë kam bërë në këtë drejtim. Këtë vetën kam aplikuar si bartës e një programi për drejta ndërkombëtare dhe evropiane, dhe kemi arritur që të fitojmë do të vlerësim pozitiv nga ekspertët, ku programi i cili ofron studentëve tanë me materiale në gjuhën angleze dhe mënyra se është dizajnu, do të kemi ekspert specifik në fushën drejtës evropiane dhe do ta kenë shumë afër, do të shpenzimet do të jenë më të vogla, do të provojmë që përmes programeve Erasmus të sjellim profesor nga jashtë dhe vetëm që studentët e këtij rajoni mos të kenë ato vështirësi të udhëtimit, gjendjes së financave, do të shpenzimet do të jenë të njëjta, por cilësia do të jetë shumë më e lartë. Përveç kësaj, unë mendoj që ne do të angrisë zonën dhe do të bashkëpunojmë shumë edhe me institucionet të cilat janë përgjegjëse përmes debate, pyetje parlamentare, punës në grupe, që sa më shumë të krijojmë mundësi që të krijojmë programe të përbashkëta studimit, ku do të kenë, do të thonë, diploma, që quhen në anglisht joint degree, kur Universitetet e Kosovës së bashku me Universitetet e vendeve të Evropës të organizojnë studimet e përbashkëta dhe të japë dhe studentët tanë të pajisën të rritë tanë me një diplomë të përbashkët të universiteteve të ndryshme. Do të të asjelim cilësin e arsimit në Kosovë, që t'ja vlerësojmë studentëve tanë, të kenë më afër dhe me shpenzime më të vogla. Përveç kësaj, që studentët tanë mos të kenë mundësi pastaj, sepse nuk është asgjë e keqe që ata të shkojnë jashtë dhe të marrin përvoja. Por, po flasim për një kategori e cila ka probleme në integrim shoqërisë, probleme financiare, provojmë që t'i ofrojmë sa më shumë mundësi. Unë jam i thëtare asaj që të rritë studentët, sepse të fillojmë me punën praktike, ashtu kam fillu në karrierën time dhe mendoj që është një pjesë shumë e rëndësishme kur ti afrohesh punës e qasësh punës dhe nuk e ke atë përgjegjësinë sikur që je zyrtar dhe ato gabime që mund t'i shofësh tek të tjerët mund t'i mësosh dhe t'i eliminosh dhe të ndërtohet një karrierë do të thotë e qëndrueshme. Jo të do të thotë më një herë të futen në punë. Këtu janë mundësitë e vogla dhe përpunësim, e di. Ajo që ka dëshirë me përmend prapë është këtu që ne duhet të punojmë sa më tepër, do të ngritim zonën që të krijoj mundësi që të kemi programe që përgjigjen nevojave të tregut. Kjo do të mundësoj pastaj studentët tanë cilët arrin të fitojnë një diplomë në universitetet tona të qasë më arrit të tregut. Kërkon një puni, kërkon një koordinim e bizneset, kërkon një koordinim e institucionet të cilat janë relevante për shemë në fushat caktume, se që janë gjukatat, do të zyret avokatis, noterët, gjithë këta, do të që të mundohem të i kryojmë programet të cilat janë në përputhje me nevojat e tregut dhe kryojmë mundësi më tej për përpunësim. Ka dhe shumë gjëra tjera që ne duhet të adresojmë dhe mendoj që ato që ka s'ku mujtë me arritë brenda në universitet, do të gjejë zgjidhjen e parlament duke ngrizojnë dhe duke punu vazhdimisht që këto mungesat që janë në sistemin e arsimit t'i adresojmë nga lartë. Po, e zënja Shali, jo për të siguruar ulëse në kuvend, tani më jeni në listën zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës me numër 24. A mund na tregoni për veç arsimit, cilat janë objektivat e juaja që synoni të arrini në si deputete e kuvendit të Republikës Kosovës? Po, është dhe vërtet që unë jam një nga kandidatët të Partisë Demokratike të Kosovës për deputetën e kuvendin e Kosovës me numër 24. Jam shumë ndëruar dhe respektuar që Partia Demokratike me ka japë këtë besim që unë të kandidoj dhe të kërkoj besimin e qytetarve që të jem zëri tyre në Parlamentin e Kosovës. Arsimi dhe të dhe të ajo fusha ku unë dhe të angazhohen në gjithë shenën time dhe që dhe të besoj që dhe të japë shumë, qovë nga përvoja ime për brenda në Kosovë, por dhe ajo përvoj që kam nga jashtë, ku i di të metat dhe mundësit që mund të kemi për të ecë për para. Unë mendoj që një përvoj tjetër apo një pjesë edukimit tim që lidhët me drejten evropiane, me integrimet evropiane dhe përvoja punës, do të ma mundësoj që unë të kontriboj sa më shumë që të kryojmë ligjet mira. Kërë thëmë këtë, ne kemi një proces që ka fillu do të një vullnetare nga pavarësia apo dhe më herët,
që të hartojmë legjislacion për përputhje me direktivat e BE-s, me legjislacionin e BE-s. Duke qenë se vinë nga kjo fush dhe një manë dëtoje, u mendoj që shpesh ligjet tona nuk e kanë të kalu, ndështa edhe atë nevojnë për përafrim, ku ne gjindemi në një fazë shumë të hershme të integrimit, mëraj, jemi gjindë në fazë shumë të hershme, ta një pak më të avancuar, dhe mëndoj që shpesh ndështa kemi bo një përafrim i cili ka qeni pa mundur realizacionin pastaj të zbatohet. Dhe në këtë rast, pyetja lind, a kemi realizacion të mira, po nuk kem. A është realizacioni, a ne kemi pritësu ndështa formalisht një kriter që përafrojmë, një po nuk kemi pas nevoj që të bëjmë një përafrim të total, dhe kjo pastaj ka ngecë në zbatim. Prandaj, me këtë ekspertizu, mendoj që do të arrim që të kemi një realizacion që është me i zbatushëm, në favor të qytetarit, realizacion i cili do të eliminoj mundësit e korupcionit, që është edhe, dhe të të kjo është edhe objektivi kryesor i liderit ton, kryetarit Kadri Veseli. Përveç hartimit cilësor të legislacionit, u mendoj që një prej objektivat një do tjetë dhe që të kontribuoj sa ma shumë në realizimin një funksionit tjetër që ka parlamenti, e që ka të bëjmë në mbikëqyrën e zbatimit e legislacionit, mbikëqyrën e punës të institucioneve ekzekutive, institucionet cilat e kam për obligim që me zbatu ligjet cilat kuvendi nxjerë, e që këtë rast mendoj që edhe opozita si të mos ka dështu në realizimin e ti funksioni, sepse ne po hartojmë legislacion për dhejsa nuk zbatohet, atëherë prandaj kemi edhe këto probleme që ne tashtë i mendojmë të ngrisim prapë në këtë legislaturë në ashme dhe të i adresojmë, një po duhet të kushtohet një rëndësi shumë e madhe që është jese monitorimi zbatimit ligjit. E treta, që mendoj, do t'japë kontributin tim ka të bëjë edhe me rolin e kuvendit Kosovës në raport me partnerët ndërkombëtar, apo bashkëpunimi ndërparlamentar, kur unë vi edhe nga jo fush, ku kam përvojnë në punë në tim, gjatë përvojës time, kam punu me organizatat të ndryshme ndërkombëtare, përveç se kam studiu për to, edhe kam pas rasin që të bashkëpunoj me to me Bashkimin Evropian, me UNDP-in, me OSB-in dhe shumë organizata tjera, dhe mendoj që edhe në këtë drejtim dhe të kontribuoj. Është e vërtet që përbashkëpunim ndërkombëtar, që pastaj ndërlidhet edhe me zhvillimin ekonomik, qëllë si këtyre problemeve është edhe zgjidhja e problemit me Serbinë, i cila po na bllokon çdo proces që marrim ne për me u antarësuar në organizata të ndryshme, por mendoj që me atë përvojën time do të kontribuojnë edhe në këtë drejtim të bashkëpunimit ndërkombëtar. Dhe kisha dashur dy pika që janë specifike, por që mund të ngërthejnë gjitha këto, mirë po do të jem zoni grave aty në parlament dhe zoni trive. Kur them grave është sepse jam gru vetë, por që kam edhe një përvoj në qështjet gjinore, i di ato të metat ku janë që ne po dështojmë në zbatim të legislacionit aktual që kemi për barazin gjinore. Unë jam për barazin gjinore, por njëkohësisht jam edhe për njohjen e nevojat veçanta që i kanë gratë, duke u lidhë me ato teoritë që ekzistojnë për barazi dhe apo dëshirojnë barazi apo njohja nevojat veçanta. Unë mendoj që njohja nevojat veçanta të grave tona ka më mundësu një barazi më të mirë. Dhe trit, nuk është që tashë unë jam shumë e rejnë mosh, mirë po puna ime me studentët, zdoherë më kanë ngarku që më mundu ma tepër se çfarë të bëj me trit, dhe unë mendoj që zdoherë kërkesa do të mbaj kontaktit vazhdushme me trit, do t'i adresoj gjitha ato nevoja, do të mundohem qofë për mes hartimit legislacionit, qofë për mes monitorimit zbatimit ligjev, gritis pytjo parlamentarë, gjitha ato mundësi që egzistojnë në punën në parlamentit, do të të në mekanizmat që ojoforën parlamentit, do t'i shfrytëzoj në njërë që mirëqenja e trive tanë tjetë do të të nivel, dhe të avancojmë tutje dhe të mundohem që mos të kryojmë, do të të ndalim këto procese që po ishtyna ta të elojmë vendet dhe tiken. Po, zënë Shala, ju përveç politikës që jeni gogja aktive, jeni prorektore, ligjeruse dhe nënë e dy fëmijëve. A më në tregoni cilan nga këtu është më vështirë dhe se qëfar këshilla keni për gratë tjera në Kosovë? Po, atër nëse kjo pytje, nëse të kisha këtë pytje të parashtrumë ma herët, dhe të tëja menajmenti, një po tani që do shta studimet, kur kam qenë kohë studimet, një potani që ka kalu një përvju, po thuaj se 20 veqare angazhimit tim, edhe do të të mpun qoftë në nivel politik, apo në fund pun profesionale, dhe që kam kryu familjen, unë më ndoj që tani mas fide shumë, do të qenërit një nën 100% e përgjeshme, unë mundohë me dhe maksimumin, pra e dëshira ime që tani unë kam arrit një pjekuri profesionale,
të edukoj fëmijën tim në mënyrë më të mundshme dhe të krijoj mundësi që unë të jam edhe pranë familjes edhe të jem në punë. Dhe për këtë arsye unë do të punoj shumë që gratë tona të kenë mundësi edhe të edukohen, edhe të jem pranë familjes, sepse është një raport shumë i veçantë mes nënës dhe fëmijës dhe unë mendoj që kjo është ajo që unë do të mundohem edhe në të ardhmen të jem sa më e kujdesshme. Nëse themi vështirësitë që janë menaxhment, është vërtet që në fillim janë, mirë po kam arritë në atë stadë që di si me menaxhua dhe u mendoj që gratë duhet mos të ndalen. Ki vështirësi, mirë po kur vjen një moment nëse vetëm ti punon drejt, punon bazë licencionit që e ki, mendoj që kimi të i kalu vështirësitë, përkohë që mund të ketë pengesa. Po, zënë Shala, i përmendëm shumë objektiva dhe synime që ju i keni. Mirë, po nëse zgjedhni në, si deputetin në kuvendin e Kosovës, cila do tjetë gjëja e parë, cila do tjetë iniciativa e parë e juve aty në legislativë? Në fakt, kryetari Kadri Veseli ka shpallë luftë korrupsionit, që për shumë qytetarë në është në mund duket që është edhe diçka e parrishme. Unë mendoj që nëse ne vërtet, si kurse Kadri Veseli, që është i bindur dhe është këmbgurës në qëllimit e ti, atëherë edhe këtë si do të atë i kalojmë, dhe unë do t'jeme para jo e cila do t'a mbështes pakon cilën do t'a sjellaj në parlament për ta miratu, njërë që t'i eliminojmë gjitha mundësit ligjore që mund të kryojnë hapsira për korupcion. Dhe do të kjo është ajo detyra pa që presë shumë në vullnet, që ta kemi, kur të kemi propozimin nga qeveria e udhëhequr nga Kadri Veseli që ta ngrizdohet dhe të votoj. Sepse, mendoj që qëllime tjera cilat e përmenda do të realizohen shumë shpejt në momentin kur ne i miratojmë këtë pako dhe ne i shpallim luftë korrupsionit. Është qelësi i gjitha zhvillimit, lufta kundër korrupsionit në momentin kur arrim. Po, zonja Shala, ju jeni specializuar në marrëdhënie ndërkombëtare dhe integrimi evropiane. Duke ditur vështirësi që ka Kosova në antarësimit si të organizatave ndërkombëtare, ashtu në Bashkimin Evropian, ju si nëse zgjedhëni deputet e Kuvendit të Republikës Kosovës, çka do të bëni në këtë drejtim duke i ditë edhe një herë po them vështirësitë sidomos që krijohen nga Serbia, çka do të bëni ju në këtë drejtim? Është vërtet që edhe përvojën e punës që kam, kam pas mundësi të bashkëpunoj dhe të punoj për organizatën ndërkombëtare, pastaj edhe studimet që ma mundsoi me njoftë ato procedurat, aspektin procedural të antarësimit dhe vështirësitë që mund të lindin në kuadër të tyre procedurave. Ne kemi pas disa shembe, për shembull UNESCO-n, kur nuk kemi arritur që të ndarsohem, dhe fatkeqësisht ka qenë Serbia ajo e cila ka lëbu vazhdimisht, që të kemi pengesa në arritjen e numrit të votave që ka qenë i nevojshëm. Është shumë e vërtet që zgjidhja e problemit me Serbinë është qelësi i gjithave. Ne, unë do të punoj me gjithë qenën time që të ofroj atë ekspertizën që aty ku mundem që të kontribuojmë në këtë drejtim, në përgjithësi për bashkëpunim ndërkombëtar, qoftë duke përgatitur ato dokumentacione dhe gjithë ato që na nevojiten, por që ne edhe aty ku unë mund të kontribuoj në procesin e negocimit me Serbinë. Besoj që kjo duhet të jetë problemi që duhet zgjidhur fillimisht dhe ne duhet të punojmë gjitha drejtimet, një që të kemi një zgjidhje në favor qytetarëve tonë, dhe pastaj mendoj që kur zgjidhet ky problem, pastaj atëherë e ka mundësinë edhe më të madhe për me kontribuar në aspektin profesional, që është që mund të jetë një proces shumë i është i arritshëm, mirë po që kërkon shumë angazhim. Zonja Shall, një nga prioritetet kryesore që është përmend të Partisë Demokratike të Kosovës, brenda listës të së cilës edhe ju kandidoni për deputetin në Kuvendin e Kosovës, është përmend disa herë që është luftimi i korrupsionit. E përmend edhe ju më herët, një po cilë do të jetë gjëja konkrete që ju do të bëni në këtë drejtim? Kryetari Kadri Veseli vetëm i ka shpallë luftë korrupsionit dhe ka marrë hapin e parë në këtë drejtim, duke prezentu një listë të kandidatëve për deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës me persona, me emra të cilët vinë nga profesionet të shumta dhe të cilët nuk ngarkuan më asnjë akt akuz për korrupsion. E para, e dyta është, unë e përmenda më herët, do ta mbështes, do të fuqishëm pakon e cila do të sjellet në parlament nga qeveria udhëhequr nga kryeministri Kadri Veseli dhe do të kontribuoj me gjithë ekspertizën time që ato ligje të jenë më sa më cilësore dhe që nuk do të lënë asnjë hapësirë ku do të mundësohet veprime korruptive. Jam shumë e bindur që kryetari Kadri Veseli do të vazhdoj me të njëjtën qasje, ku në qeverinë e ardhshme do të emëroj njerëz të cilët janë profesionistë, të cilët kanë dije me fitu pare pa u korruptu, sepse personat të cilët kanë një përvojë, një edukim,
kanë ekspertizë, ata e dinë se si të arrim të zhvillimi pa veprime korruptive. Prandaj, unë po them që e kemi një dëshmi nga kryetari Kadri Veseli, që tani do të kemi një qeveri me personat e cilet do të dheqim me duart të pastra. Dhe unë do të bështes këtë iniciativë dhe jam shumë e bindur që do të kemi një qeveri të tjilë. Po, dhe pyetja e fundit, pse mendoni që me Kadri Veselin dhe me Partinë Demokratike të Kosovës do të mund të realizoni qëllimet e juaja, synimet e juaja në politikë? Atëherë, nëse flasim për historinë e kryetarit apo kryeministit tashëm Kadri Veseli, është ajo pjesë e cila më shtyr mua dhe më ka shtyr që mi bashkangjit edhe kësaj liste. Tjetra, nëse i shohim veprimet e tij dhe ndryshimet që është sjell brenda Partisë Demokratike të Kosovës, në të mirën e qytetarit, është dhe kjo pjesë që më ka shtyr me besu që kryeministri Kadri Veseli është shumë i bindur dhe shumë i vendosur në luftën kundër korrupsionit dhe momenti kur ne marrim veprimet e tilla sigurisht që do të arrim gjitha qëllimet që unë i përmenda. Pastaj gjatë kohës time sa kam pas fatin të bashkunoj me të nga zgjedhjet lokale, kur unë isha kandidate për kryetar të komunës PS, kam vërejtë që kryeministri i ardhur zoti Kadri Veseli, nëse ka një qëllim të mirë, është shumë këmbgulës dhe i arrin. Prandaj edhe kam shumë besim që do të na krijojë hapësirë, na ka krijuar deri tash, domethënë nëse shohim prapë po them reformat në parti, jap hapësirë personave të ri që kanë përvojë, që kanë edukim dhe unë mendoj që me këtë çështje ne do të arrijmë të realizojmë gjithë ato qëllime që i kemi dhe fal ti do të kem mundësinë që punojmë të mirë në qytetarë. Zonja Shola, faleminderit shumë për kohën dhe intervistën për gazetën InFocus. Faleminderit gjithashtu për juve, për interesimin dhe mundësinë që ne diskutojmë për këto zgjedhje.